Lidhja e hidrogenit dhe azotit në një molekulë amoniaku është polare, me atomin e hidrogenit me ngarkesë pozitive në një molekulë që mund të bashkëveprojë me çiftin e lirë elektronik në atomin e azotit të një molekule tjetër. Një molekulë amoniaku mund të formon më shumë se si një lidhje hidrogjenore, qoftë përmes atomeve të hidrogenit ose çiftit të lirë elektronik në atomin e azotit. Në fazat e lëngët, molekulat lidhen së bashku nga një rrjet i lidhjeve hidrogjenore. Në një molekulë të ujit, lidhja hidrogen-oksigen është edhe më polare për shkak të elektronegativitetit të lartë të oksigenit. Lidhjet hidrogjenore në ujë janë shumë të forta. Një molekulë uji mund të angazhojë dy çifte të elektroneve dhe dy atome hidrogjeni në lidhjet hidrogjenore.